Kolonja së Bashku me fshatrat e saj turistike dhe këtë vit është e kërkuar nga turistët vendas, por dhe të huaj, të cilët mrekullohen me bukuritë natyrore që ofron kjo tredh, por dhe mikpritjen dhe kuzhinën tradicionale. Një çift holandez, pasi kanë vizituar disa qytete të vendit, Kolonjën e kanë destinacionin e radhës. Ata shprehen se natyra në këtë zonë është mahnitse. We like the nature very much. Natyra na pëlqeu dhe ndaluam të bëjmë disa foto. Këtu njerëzit janë shumë të dashur, shumë miqësor, të ndihmojnë me çdo gjë. Natyra, njerëzit dhe ushqimi janë ato që na kanë bërë të vim në Shqipëri. The nature, the mountains, it's beautiful. Natyra, malet, kodrat, njerëzit janë shumë të mirë. Si hera e parë në Shqipëri është një udhëtim fantastik. Ushqimi shumë i shijshëm dhe çmimet shumë të lira. Të paktën në krahasim me Holandën janë shumë të lira. Rehova nuk është më shumë se 3 km larg qytetit të Ersekës, fshati i cili gjatë viteve të fundit është vizituar nga turistët e huaj kryesisht. Vali Cakuli, pas 22 vitesh punë në kryeqytet si ekonomiste, së bashku me Gjergjin bashkëshortin e saj rikthehet në Rehov për të ngritur bujtinën. Ajo thotë se turistë shumë e kanë vizituar Rehovën gjatë këtyre viteve. Duke parë zhvillimet që mori fshati, shpallja e Rehovës fshat turistik, mjaft agjensi kishin disa vite që po punonin me disa familje në fshat që ofronin mikpritjen edhe bashkëjetesën me turistët. Vendosëm dhe neve që të bënim dhe ne një bujtin të vogël. Turistët në përgjithësi janë nga Europa, por kemi edhe nga e gjithë bota. Ata këtu gjejnë një autentik. Në mënyrën si jetojmë, në mënyrën si mendojmë, në mënyrën si është fshati ndërtuar, si ka mbetur ashtu. Kevin Kodraj së bashku me të dashurën e tij italiane kanë kaluar fundjavën në Rehov. Si njëri dhe tjetri janë të mrekulluar me fshatin. Kam ardhur i vogël kur kam qenë në kamp në Ersek, para 15 vitesh. Ka pëlqyer zona, tash ta vizitoj përsëri. Edhe si edhe i mikesh me mua kësaj rade. Njerëzit janë të shkëlqyer, shumë të dashur. Natyra, ajri i pastër, ushqimi i shkëlqyer. Kalon çdo pritshmëri. Më pëlqeu shumë Rehova, pamja, ajri, mikpritja e banorëve, ushqimet dhe freskia. Në qoftë se më jepet mundësia, do të rikthehem përsëri dhe do t'ua sugjeroj edhe mikeshave të mia në Itali. Vitin e kaluar, vetëm fshatin Rehove kanë vizituar më shumë se 5.000 turistë të huaj, ndërkohë që e gjithë krahina e Kolonjës është vizituar nga më tepër se 50.000 turistë vendas dhe të huaj.